Deri më tash kemi analizuar 80% të raporteve dhe në bazë të analizës së 80% të raporteve kemi identifikuar 67 raste me elemente potenciale të veprës penale. Dhe këto raste të gjitha janë dërguar kryeprokurorit të shtetit, e cili fatmirësisht do të thotë spaku, do të thotë kjo është hapi i parë, ka kthyer një përgjigje që i kemi pranuar dhe i kemi shpërndar në 7 prokurori themelore të Kosovës dhe po besoj se tashmë vetë se i andonë të gjitha informacionet, ne kemi një bashkëpunim edhe pse ndoshta marrë veshje të bashkëpunimit me shkrim nuk kemi, po është një koordinator nga ana jonë dhe një koordinator nga prokurori i shtetit të cilet bashkëpunojnë në baza auditore, po e them kështu, dhe ofrojmë të gjitha dokumentet të cilat ne i kemi në posedim për ta argumentuar, do të thotë çështjen pse ne mendojmë se ka elemente potenciale për mashtrim. Kjo është do të thotë komunikimi, deri më tash do të thotë kemi dërguar 67 raste. A si shifër, si numër, a është temi shqetësues për ju, a mund duket i tillë se për dikë mund duket pak, për dikë shumë, mund për duken shumë, krasuar mbase me është shumë duke marrë parasysh se po flasim për paranë publike. Është shumë. Sepse nëse janë 67 raste, mund t'i bije janë 10 miliona euro, nëse jo qindra, apo jo. Ashtu, në situata do të thotë normale, është buxheti i shtetit, është para publike dhe secili ka përgjegjësinë e plotë që ta përdorë në mënyrë shumë të kujdesshme dhe në përputhje me ligjin.